kjo akuzë sepse nuk e ka ndihmuar Dardan Krivaçi në kryerjen e vrasjes së rënd, është që Arber Sejdiu vazhdimisht tregon që ka qenë totalisht jashtë veçdijes së tij të plot, do thot environment pak a shumë si në mjegull se çfarë ka parë ato ditë në banesën e Dardan Sejdiu, thot që është kthyer nga Zvicra, përndryshe Arber Sejdiu është shtetasi suedis, mirë po thot që në pak ditë para ditës kritike është kthyer nga Zvicra në Kosovë, edhe ka qëndruar tek Dardan Krivaça për shkak që i ka lënë disa rroba për t'i larë në banesën e tij. Dardan Krivaça aty ka treguar që është i martuar dhe po jeton me gruan e tij dhe ka pasur natyrisht edhe pasaportën e tij vazhdimisht në banesën e Dardan Krivaças, të cilën dokument nuk ja ka kthyer derisa ka vërtetuar me qenë se përmendi avokatja se Arber Sejdiu nuk e ka tradhtuar Dardan Krivaçin ose në këtë rast Marigona Dardanin me Arber Sejdiun për shkak që ka pasur edhe këtë dyshim vetë Dardani dhe thotë që gjatë gjithë kohës ai e pranon që ka qenë përdoruesi kokainës, pastaj thotë që gjatë qëndrimit në Kosovë ka përdorur edhe substanca tjera narkotike siç është bari edhe tramadoni për çka është totalisht jashtë vetë dijes së plot për atë që ka ngjarë dhe ka qenë i pa fuqishëm për të ndërmarrë diçka dhe për ta ndihmuar në këtë rast Dardan Krivaçin. Madje duhet të përmendim që në shqyrtimin fillestar drogë, substancë narkotike është gjetur edhe në trupin e të ndjerës Marigona Osmani, kështu kanabes në fakt nëse e kujtoj sakt kështu aktgjykimin e shkallës të parë. Dhe Arber Sejdiu thot që ato dit ka vrejtur lëvizje her pas here, ka dëgjuar gjurma, muzik, sepse Dardani vazhdimisht ka lëshuar muzik, po ka mendu që po vim prej fqinjeve tjerë për shkak që ajo është banesë kolektive edhe nuk ka pasur se si të ndimoj në kryerjen e kësaj vepre penale. Edhe Dardan Krivaça ka qenë si pas deklarimeve të ti për shkak që tash po e shenit se qëfar pëndodh me këto ekspertizat në ndikimin e substancave narkotike. Madje për Dardan Krivaçin duhet potencojme edhe diçka tjetër vetëm pas kësaj. Ndërsa Arber Sejdiu thot që në ditën kritike, Dardan Krivaça ka qenë duke e ushqyer Marigonën me sup, e ka vrejtur që ajo po vjell gjak prej gojës edhe aty ka thënë që tash duhet ta dërgoj me njëherë në spital edhe